I themi së bashku në transmitim të drejt për drejt, si kundër e patë edhe nga sigla jemi në rubrikën opinion, jam në studio me kolegun tim, gazetarin, analistin, kërredaktorin e News 24, Akim Baçi. Gimi, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. E nisi javën së bashku, po sigurisht me një lajm shumë të rëndësishëm, si kundër ne e kemi transmituar, vetëm pak minuta më parë, kam patur një lidhje të drejt për drejt me kolegun Osman Stafa, i cili ka qenë në një takim brenda ambienteve të gjykatës kushtetuese pa praninë e kamerave, po sigurisht që ata janë informuar atje lidhur me vendimin e dhënë së fundmi nga në gjykatës kushtetuese teksa janë rrëzuar kërkesat e 30 deputetëve të opozitës dhe tani më është parë një marrëveshje ajo e kryeministrit Rama dhe Giorgia Meloni si një marrëveshje kushtetuese pas një lloj shkelje. Ju si e shihni këtë vendim të gjykatës kushtetuese? Pak më herët kujtojmë në daljet e kryeministrit Rama teksa u kontestua dhe pati reagime të shumta një marrëveshje e tillë, sigurisht që kryeministri Rama duke i qetë dhe pak ka shumë priste dhe një lloj vendimi tjetër nga ana e gjykatës. Ju e keni parë kështu qëndrimin e kryeministrit Rama dhe pastaj të gjykatës? Që unë ndoqa edhe komunikimin më parshëm të kolegut tonë, Osman Stafa, dhe më thënë që dha detaje, ka qenë një votim jo me rezultat të plot, si që thuhet 9-0 apo 8-1, po ka qenë 5-4, do thotë që ka patur debate mes gjyqtarëve lidhur me kushtetutshmërinë e saj, megjithatë në fund fare nëse gjykata kushtetuese vendos që është e kusht, domethënë brenda ligjeve, brenda normave, pra në përputhje me kushtetutën, është një çështje që i takon vetëm raportit me ligjshmërinë, me marrëveshjeve që kanë që ka zyrtarizuar zoti Rama me homologën e tij, domethënë italianen Meloni. Çështja është që po të marrim historikun e këtij debati, sidomos po të kemi parasysh që edhe gjatë kohës që dhoma ulët në Itali apo tashmë që ka shkuar në Senat Amnesty International i është drejtuar, domethënë deputetëve italianë që mos ta kalonin për shkak të çështjeve që kanë të bëjnë me shkeljen e drejtave në njeriu, në këtë rast të emigrantëve që do të presin në një vend tranzit të raportin e tyre lidhur me statusin e ardhshëm të qendrit të emigrantë apo me status politik apo me status tjetër, domethënë të emigrantit. Mendoj që është një çështje që në Shqipëri pothuajse nuk është bërë raporti që has me shkeljen e drejtave të njeriu, nëse është e tillë apo jo. Kemi të bëjmë me një marrëveshje politike sipas zakonit zotit Rama, dhe po të kemi parasysh që edhe ne morëm vesh në vetëm Itali kur u firmos, domethënë këtu nuk është debatuar fare. Në momentin e fundit, në fakt. Një lloj arrogance e kryeministit që shmang edhe çdo lloj institucioni brenda mazhorancës, domethënë sepse ai e ka sigurt që domethënë çdo lloj gjë që do të marrë parasysh do ketë vetëm kartonin e mazhorancës, kështu që është një marrëveshje që teknikisht zoti Rama e ktheu veten në një objekt dhe arriti qëllimin, në një objekt ndërkombëtar të debatit ndërkombëtar, po të kemi parasysh u debatua më pas në Gjermani, u debatua në Francë, u debatua në shumë vende. Por në Shqipëri, domethënë mungon debati edhe lidhur me edhe me çështjen e sigurisë, edhe me çështjen e drejtave të njeriu. Me qenë sigurisë, po të kemi parasysh ka disa raste në Itali ku her pas here ne kemi pasqyruar madje në lajme që në qendrat e pritjes së migrantëve ka patur problematika të mëdha, domethënë, kështu që kur e ka patur në Itali, ku kemi parasysh një shtet shumë më të konsoliduar se sa ne në të gjitha dimensionet, sidomos edhe ato ushtarake, domethënë dhe raportin me policinë, dhe po të kemi parasysh në një situatë në Shqipëri, nëse do të ndodhte në mënyrë hipotetike se si do të reagonim ne. Domethënë, mjafton të them syt se sa të vështirë kanë patur italianët apo edhe vende tjera, aty ku ka shpërthyer një, domethënë, revoltë e atyre që presin azilin. Dhe kështu që nuk është kaq e thjeshtë, nuk është thjesht një marrëveshje që mbaron këtu. Nuk është parë kështu në syt e kryeministrit? Janë dhënë deklarata që nuk kemi falur territor, kemi dhënë në përdorim territori, nuk ka shkelje të drejtave të njeriu, do të dimë ta menaxhojmë mirë gjithë të situatë, duke referuar atyre që ju thonë? Po, më thënë, kjo është hipotetike, pra le të shpresojmë kryeministri e ka bërë fakt të kryer. Unë them që problematikat janë dhe do të jenë, do të vazhdojnë të jenë. Normalisht në raportin e zoti Rama këtu duket ka patur parasysh personin e tij në rang diplomatik ndërkombëtar dhe jo në ato çështje që i intereson këtu shqiptarëve. Mund të ketë një shpjegim tjetër që zoti Rama mund ta bëjë që këtu ka një të ardhurat janë raporte ekonomike sepse në fund fare italianët do t'i mbajnë por do në hyjnë në Shqipëri, por nëse ne diskutojmë kështu, domethënë do thotë që e zvogëlojmë shumë problematikën. Nëse ne si një vend që kemi shumë emigrant nga vetë shqiptarët,
dhe që shkojnë dhe dim çështjen e pritjes edhe raportit me dokumentacionin që presin njerëzit për statusin e tyre. Dhe po të kemi, po ta anashkalojmë të drejtën njeriu, atëre do të thotë që jemi me dy standarde. Do të thonë vetë kur shqiptarët janë atje për të pritur për këtë status, do donin ta prisnin atje ku kanë shkuar, pra në Angli dhe jo në Ruand, në Francë, në Gjermani, në Spanjë, kudo që të jenë, dhe jo në vendet e treta. Kështu që nëse nuk bijem dakord me bashkëndarët tan, pse do të bijem dakord me njerëz që cilët vinë nga Afrika, domethënë. Pra, duhet jemi të qartë si qytetar të vendi që duke sidomos ne që kemi shumë emigrant, duhet të kuptojmë se sa e rëndësishme është t'jam mendosh të drejtën që ka një emigrant kur ulton nga vendi i tij në një vend tjetër për të siguruar jetesën e tij. E ka përdorur këtë kartë kryeministri për të qenë faktor, për të ribër faktor, sepse ai di ta bëj mirë këtë gjë shpesh në takime ndërkombëtare dhe shfrytëzon shumë mirë të gjitha situatat, po është ky rasti i marrëveshjes me Giorgia Melonin dhe i shërben deri diku Shqipërisë apo vetëm probleme do të na sjell kjo lloj marrëveshje? Se që i shërben Italisë këtë ditë. Në po, patjetër që sepse Giorgia Meloni në ardhjën e saj në pushtet, një nga problematikat ka pasur të rregullohet çështja e emigracionit. Kështu që për të politikisht është një marrëveshje e mirë, pavarësisht se opozita ka kundërshtuar dhe shoqëria civile ka kundërshtuar, por për atë është një marrëveshje e mirë. Ajo që është nuk është më problemi sepse nuk po diskutojmë për zotin Rama se sa i ka mbajtur konceptin ideologjik majtas apo shumë majtas apo në qendër. Zoti Rama ka treguar këto vite që nuk e ka problem fare të bëjë marrëveshje, mjafton që në qendër të këtyre të jetë debati lidhur me zotin Rama, me diplomacinë e tij, me marrëveshjet. Dhe të shërbejë atij drejt për drejt. Dhe kështu i bëm një presion, domethënë, keni parasysh në çpozitë vë një pjesë të mirë të opozitës së Shqipërisë që i thotë që unë bëj marrëveshje ndërkombëtare kurse ju nuk keni askund në kancelaritë, qoftë edhe në Tiranë, domethënë. Kështu që gjatë sa kohë nuk e ka fshehur këtë lloj raporti për të treguar që unë jam ai që pritem në çdo kancelari, kurse ju as në ambasadat e këtyre vendeve që janë në Shqipëri, domethënë nuk ju ftojmë për një festë. Okej. Ndalim pak tek një tjetër lajm i ditës, po ashtu shumë i rëndësishëm, bëhet fjalë për përjashtimin e 19 deputetëve të opozitës. Zoti Saliani është përjashtuar me 20 ditë, ndërsa deputetët e tjerë janë përjashtuar me 10 ditë nga seancat parlamentare, referuar kaosit, debateve, konfrontimeve verbale me styre në parlament dhe në komisionet të ndryshme. Si e keni parë këtë vendim të dhënë? Duket se majorancën nuk e po e pengon asgjë që të marrë vendime radikale ndaj opozitës në një kohë kur kjo e fundit kërkon kauzat e saj. Do t'ja dalë në këto kushte tani me opozita? Shohim janë 19 deputet minus në parlament, që edhe 10 ditë ndoshta për ta, ndoshta mund t'jen pak, po për qytetarët që presin të dëgjojnë edhe zërin e tyre që nuk e kanë dëgjuar përveç se zhurmës janë shumë. Gjatë se kohë, nuk është dëgjuar as zëri deputetve të opozitës, as zëri i majorancës. Është kërkuar nga majoranca që të dëgjohen, të ketë debate në parlament, të ketë diskutime. Nuk ka asnjë përpjekje nga zoti Rama që tulet dhe debatoj, mjafton e konsideron të mjaftueshme ato që mendon vetë, domethënë konsultimet që bën vetë, dhe është situatë ideale për një qeveri të korruptuar, që opozita mos ta lejojë të jap llogari dhe të mbajë përgjegjësi. Ajo që po ndodh në vend është që po të kemi parasysh, ne kemi parë si ka kaluar ligji për buxhetin, si janë miratuar ministrat, si kanë kaluar ligjet e tjera, domethënë pra, majoranca për 5 minuta, për 3 minuta, për 2 minuta në mënyrë të turshme ka kaluar ligjet të cilët kanë nevojë shqiptarët ta dinë se ku do shkojnë dhe të jetë pjesë e debatit. Dhe unë pavarësisht se them që kjo lloj mënyre radikale nuk është lëvizje e fortë, po jo ide e fortë që nuk i çon askund, sërish nuk mund të jem dakord me këto lloj dënimesh që majoranca tashmë i ka bërë në mod. Jo se ndodh për herë të parë. Po t'i rikthehemi kujtesës, edhe kur ka qenë PS në opozit, po ka çadër ka bërë, po bllokime me bilbila, me bllokime, me fërshullima, me podiume të zëna, kështu që nuk është një histori që përsëritet, pra, por kur kjo përsëritet dhe nuk çon askund, sepse as në atë kohë as zoti Rama nuk është se fitoi ndonjë gjë, domethënë, as opozita sot që pjesa e rithemelimit që bën këtë raport nuk po është se po çon askund, vetëm se po jep mundësi Ramës të shmang çdo llogari dhënje, them që duhet ndryshuar sepse lëvizjet e forta nuk janë ide të forta. Lëvizjet e forta, maksimumi i kanë dhënë zotit Rama mundësinë të bëjë dy tendera të tjera për karriget e deputetëve që i kanë ndjekur këto, por nuk ka dhënë asnjë llogari tjetër dhe ne sot kemi një kryeminist që nuk ka dhënë llogari për asgjë. Jo vetëm që nuk ka shpjeguar buxhetin, por nuk ka dhënë llogari për asgjë dhe
ndoshta është situata më ideale që zoti Rama, domethënë, në një qeveri që duhet të jap llogari shumë, sidomos me akuzat që ka me ministrat, me ish-ministrat, me deputetët, me kryetarët e bashkive që kanë në ndjekje penale dhe duhet të jap llogari kur shkon atje në parlament. Është një situatë e tillë që ai ia jep mundësi tashmang këtë gjë. Kjo nuk i jep të drejtën opozitës të ketë sjelljen që ne shohim, situatën kaotike dhe problematike që krijon në parlament dhe në komisione. Për të arritur kauzën e saj. Thash, pra, mund të ketë një formë tjetër se si kjo opozit duhet të përballet në raport me majorancën, në raport me këtë majorancë që po voton tani më për 5 minuta të gjitha ligjet e rendit të ditës në parlament, që po mblidhet në këto komisionet online, se ka gjetur dhe një formë tjetër se si të mbahen këto komisione. Këtë do të ishte ndalur që në fillim, ku opozita duhet të mendonte një strategji, por faktikisht nga që u fut në rrugtimin që vendosi zoti Berisha, do të thënë në një kundërshti totale, në një luftë që zoti Berisha kështu e ka bërë që, do të thënë nga 90-ta. Ky ka qenë modeli i tij politik dhe siç duket i volit dhe zoti Rama që ta ketë një model politik që ka bërë vetë. I dhunës, i kësaj dhune që shohim ne. Po, sepse nuk e shiko, në fund fare, nëse zoti Rama nuk ka dhënë asnjëherë llogari dhe nuk mban përgjegjësi, për çfarë pse do shqetësohet për gjërat e tjera? Ligjet i kalon. Do të thënë ministrat i ka, qeverinë ka. Çfarë pengon? Madje ai tenton ta lërë dhe më gjatë sepse po vjen shumë shpejt, domethënë vjen tjetër emri në zgjedhje. Dhe është dalë për zotin Rama, domethënë do jemi në fushat. Po shfrytëzon mirë këtë situatë opozitës, po thonë jo. Pa dyshim, në vitin tjetër në këtë kohë do jemi në fushat elektorale. Dhe ai po e shfrytëzon sepse kjo e ka futur në një qorsë kak opozitën, në cilat identifikohet sot. Domethënë, të paktën grupi i rithemelimit identifikohet sot me çështjen e zotit Berisha. Dhe po të shikojmë, nuk ka asnjë model, asgjë tjetër aty. Ndërkohë që e vërteta ishte që shkelja ose arroganca e kryeministit për mos pranimin e komisioneve hetimore. Dhe çështjet tjera të cilët opozita me drejtë kërkon se janë kushtetuese, nuk i ka dhënë zgjidhje me këtë lloj modeli. Nuk i ka dhënë zgjidhje me këtë lloj modeli. A ka të drejtë opozita? Ka të drejtë 100% kur kërkon në mënyrë kushtetuese të ngrejë komisionet hetimore. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që një qeveri thotë prit se do bëjë një ligj tjetër, siç bëri zoti Rama një ligj që u kontestua edhe nga jam në kaluar ishte Parlamenti Evropian, domethënë që bëri një rezolutë. Po do të ndalemi dhe aty se ka dhënë disa sinjale të rëndësishme. Ku kritikua dhe ligjin e anshëm për komisionet hetimore, sepse nëse ti heq opozitës të drejtën institucionin, domethënë instrumentin e vetëm me të cilin kontrollon qeverin, atëherë duam s'duam ne kemi një parlament që ka humbur kuptimin pastaj të qenit pluralist. Kemi të bëjmë vetëm një model atë që thotë majoranca, kështu që opozita ka përgjegjësinë e vet sepse ka radikalizuar një rrugë që nuk e çon tek debati i vërtet, por kjo nuk do të thotë që meqense opozita ka kërkuar këtë rrugë, atëherë zoti Rama mund të bëjë si do qefi me ligjet apo me mënyrën se si do ta drejtojë këtë vend. Gim, ti u ndale pak tek Parlamenti Evropian i cili në fakt dha sinjale të rëndësishme majorancës, kështu lexua nga të gjithë ne pati disa kërkesa ku mes tyre ishte një angazhim maksimal të opozitës në parlament dhe po ashtu edhe të këtyre komisioneve të mohuara që kanë qenë edhe shkaku i ndezjes së gjithë kësaj situate. Ishte një tërheqje veshi kjo nga ndërkombëtarët në raport me majorancën dhe sheh ndonjë lloj reagimi nga ana e këtyre të fundit? Ina, jo nuk ka reagim nga majoranca. Majoranca vazhdon të jetë qetë për shkak se kundërshtari më i fortë, domethënë që është zoti Berisha, vazhdon të jetë i refuzuar nga ndërkombëtarët dhe kjo jep luksin që zoti Rama të bëjë sikur nuk i dëgjon as ndërkombëtarët, ëh? Do të ishim një situatë krejt tjetër po të kishim këtë lloj përpjekje reale të ndërkombëtarëve, siç kanë ndodhur gjithmonë, dhe të kishim një këmbgulje të tyre për të ulur në trejes, por në një trejes ku ata të cilët kanë qenë interlokutorët gjithmonë më të rëndësishëm, SBA-ja, NBA-ja, kur nuk dhe britanikët, kur nuk ato vazhdojnë ta konsiderojnë zotin Berisha në ngrata, kjo vazhdon të jetë një lloj luksi për zotin Rama që i shikon ndërkombëtarët larg të qendrës presionit për të ulur në një trejes. Dhe kemi sot një kryeminist që për herë të parë thyen gjithë traditën paktën e këtyre 30 viteve ku ka pasur komisionet përbashkëta, ku ka pasur dialog me opozitën dhe ai herën e fundit në konferencën për shtyp tha punë e madhe nuk do ndjekim të traditë, do vazhdojmë të bëjmë me majorancën. Një arrogancë e cila, domethënë, nuk kupton që zoti Rama do të vazhdojë të shpërfill edhe zërat ndërkombëtar, duke pasur këtë luks pra. Duke pasur këtë luks që
ai që e kundërshton, nuk është më, nuk është pjesë e agjendave ndërkombëtare, nuk është pjesë e tryezave dhe kjo ka futur në një ngarkë opozitën. Dekord, po ju besoni që me statusin non grata që Zoti Berisha mbart të të ketë reagimet të tjera të ndërkombëtarëve dhe kur flasim për ndërkombëtarët të kemi fjalën për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për ne kemi parë kur ndërkombëtarët duan ne kemi parë kur ndërkombëtarët duan të ulin tryezë, përdorin një strategji tjetër dhe kemi parë tryezë apo fund që janë bërë në Shqipëri në të shkuarën ku është ulur majoranca opozitë, domethënë ne kanë arritur marrëveshje të ndryshme. Fatkeqësisht këto dy vitet e fundit nuk kemi më, nuk ka. Nuk do të ketë në optikën tuaj? Është tmerrësisht e vështirë. Për shkak se grupimi më i madh i deputetëve të Berishës dhe të Bardhit e kanë lidhur fatin me këtë lëvizje. Dhe pavarësisht se zoti Bardhi në publik është munduar të ketë një distancim me zotin Berisha duke vazhduar thotë që nuk e njoh ende për kryetar, çështja është që Berisha e njeh Bardhin për kryetar grupi parlamentar, kështu që duam s'duam ne në të njëjtin vorbul rrotullohen këto çështje dhe po të kemi parasysh se sa të vështira kanë qenë, është janë takuar me OSBE-n, por ka pak presion ndërkombëtar me një kryeministër i cili vazhdon në mënyrë arrogante të vazhdojë të bëjë ligjet siç i do ai, domethënë të shpërfidh edhe të drejtat kushtetuese të opozitës. Kemi parë një faktor ndërkombëtar, fatkeqësisht se ne duhet të zgjidhim vetë, por si një vend që e mësuar që të kemi një arbitër ndërkombëtar, nuk e kemi arbitrin ose të paktën bilbili këtë rall i këtij gjyqtari ndërkombëtar nuk ka më zhurmë, nuk ka efekt, nuk ka rënë. Okej, akoma më keq zoti Berisha ndodhet në arrest shtëpie që prej datës 30 dhjetor të vitit kaluar. Si shikoni ju të ardhmen e grupimit të rithemelimit do të vijojë të ecë përpara edhe me mungesën e zotit Berisha, kur thajmë ecë përpara kanë fjalën është premtuar shumë, do të bëhen protesta, mosbindje civile, reagime të tjera në parlament, në komisione. Do të ketë këtë lloj qëndrimi, do të rezistojë rithemelimi edhe me mungesën e zotit Berisha? Shikon, në të shkuarën, edhe për probleme shumë më të vogla se këto, janë mbushur rrugët. Opozita ka mbushur sheshet. Ka bërë protesta të mëdha, i kemi parë. Aktualisht paradoksi është ky që ky grupim nuk po ulet të bëjë një analizë të thellë për se shqiptarët, pasi kanë parë qartësisht që kryeministri është arrogant lidhur me kushtetutën që i shpërfill, domethënë, të drejtat kushtetuese të opozitës. Pasi kanë parë një kryeministër që nuk jep asnjë llogari lidhur me ish dhe vendin e tij që është ngërkim me ish ministra të tjerë, me deputet, me këta. Se nuk ngrihen, të reagojnë në lidhje me këtë kaos. Po, opozita duhet i bëj, si ka mundësi që kemi këtë lloj kontestimi shumë të madh ndaj kryeministrit, kemi këtë lloj zemrimi të një pjesë të mirë shqiptarëve që kryeministri sillet kaq arrogant, por njëkohësisht nuk e kemi këtë pjesë të zemruar të qytetarëve në oborrin e rithemelimit. Pra se nuk përdor kemi opozita këto kauza, nuk përdor këto çështje opozita që të tërheq popullin dhe nesër të ketë. Jo, i ka përdorur, por nuk ka autoritetin më, nuk ka besueshmërinë që ti. Prandaj them që pse nuk ka një analizë, por se shqiptarët sot me kaq shumë shkelje që ka kjo qeveri që janë të evidentuara, nuk është se janë shpike apo hipoteza apo tendenca për të thënë ne, mjafton inceratorët që bën për ditë ndërtime, mjafton ikja e zotit Almetaj, mjafton çështje të tjera që kanë bënë me shkelje për ditë, Ilir Beqaj, me konçencione të tjera, domethënë pra kemi të bëjmë me disa shkelje shumë të mëdha, dhe për çdo rast që merr spaku rezulton që ka problematika shumë plan në shkeljet e ligjit nga majoranca dhe shqiptarët nuk shkojnë në oporrin e opozitës. Si është e mundur? Sepse ka një përçarje brenda opozitës, sepse kemi disa grupime, kemi zotin Basha, kemi zotin Berisha, kemi zotin Bardhi, situatën brenda familjes, se lufta brenda llojit është më e egër se sa ajo. Patyshim që lufta më brenda llojit është më e egër dhe sot kemi një pjesë të deputetëve pranë Berishës apo Bardhit që mund të kenë akuza shumë më të ashpra ndaj Bashës se sa, domethënë, apo edhe kundërta se sa ndaj zotit Rama. I kemi parë dhe në komisione, duke sikur luftën e kanë më shumë me njëri tjetrin se sa me majorancën. Shiko, po t'i kthehemi koncepteve politike, betejat bëhet me kundërshtarin brenda partisë për Tiranë sy, do të thënë se nuk e kemë kundërshtarin, se ti nuk e mund dot e Tiranën, ti do fitosh betejën brenda gjirit tënd politik që opozita do bëj këtë gjë tani me këtë luks, por në këtë betejë ka futur zoti Berisha. Kështu që në këtë lloj sistemi sot opozita duket sikur ka humbur orientimin për të bërë shqiptarët që ta ndjekin dhe të shkojnë pas saj në protesta. Janë disa teste. Do të thënë,
Normalisht që nuk e për shkakun pse shkosh tek poshtë shtëpisë zotit Berisha me protestu. Shko përballë kryeministit, a akuzon kryeministin që e ka bërë ai akuzën politike, edhe dhe ka thurur gjithë akuzat, domethënë gjithë dosjen e ka bërë për zotin Berisha. Shko protesto përballë kryeministit, mush shesh atje, mush bulevardin. Pra ti duhet protestosh atje ku ka zgjidhje, poshtë shtëpisë Berishës. Është për mua është gati e pa kuptim se për çfarë po solidarizohesh, do të heqësh rrezin shtëpiak. Do të ndryshosh situatën. Është një formë mbështetje që kanë zgjedhur ata për ta bërë ndaj zotit Berisha, i cili ndodhet në këto kushte që ndodhet, po aksion. Nuk është zgjidhje, është zgjidhje. Është zgjidhje, është zgjidhje. Ai ka çuar diku. Ja kemi në disa javë që e shikojmë bashkë. Po. Do çfarë ndryshimi ke parë nga dita parë deri më sot, nga kjo protestë poshtë shtëpisë zotit Berisha? Ndoshta kjo i shërben zotit Berisha për të dhënë ato mesazhet që i jep çdo ditë dhe edhe kaq deri ato mund t'i japi edhe në Facebook. Protesta e zotit Berisha nuk është thjesht, pra këtu jemi ke pika, ke ajo frikë që kemi patur që opozita nuk mund të rreshtohet thjesht për çështjen e zotit Berisha. Duhet të rreshtohet për çështjen e shqiptarëve, se këtu ka një paradoks, për shkakun se zoti Rama e përdor këtë që mua kanë zgjedhur shqiptarët. Po opozitën kush e ka zgjedhur? Nuk kanë zgjedhur shqiptarët, kush e ka zgjedhur? Alienët e kanë zgjedhur nga jashtë, pra shqiptarët e kanë zgjedhur opozitën dhe ato kanë të drejtë për përfaqësojnë zërin e shumë shqiptarëve, të cilët nuk kanë qenë dakord që zoti Rama të ishte kryeministër. Kështu që një kryeministër që është i gjithë shqiptarëve, nuk mund të thotë që më kanë zgjedhur vetëm mua shqiptarët dhe pjesën tjetër nuk e kanë zgjedhur. Normalisht duhet ta dëgjoj këtë pjesë. Por ai shfrytëzon pikërisht këtë lloj përçarje, këtë lloj mosbashkimi, këtë lloj ndarje të madhe që ka ndodhur brenda opozitës dhe që fatkeqësisht për fatin e keq, domethënë të opozitës, dhe për fatin e keq shqiptarëve, sepse shqiptarët domethënë e vuajnë mungesën e opozitës, se opozita është ajo që mban qeverinë gjithmonë nën shina, nën kontroll, nën presionin e madh që të zbatojë ligjin dhe duke u marrë vetëm me çështjen e zotit Berisha, pavarësisht se zoti Berisha domethënë e pati thënë fillim fare që unë rikthehem për PD-n, por që nga momenti i akuzave ka thënë që akuzat ndaj me janë akuzat ndaj opozitës. E ka lidhur fatin e tij dhe fatin e opozitës me një çështje që po e ka futur në qorso kak këtë lloj pjesë të opozitës për dhënë ide politike. Më thuaj në parlament, çfarë ka ndodhur ndryshe me flakadanët? Çfarë ka arritur opozita deri më sot për flakadanët? Është bërë lajm dite. Ka qenë, ka 2 vjet, e ka... Ka të requr dhe rediku, edhe vëmëndin e ndërkomtarve. Kujt? Nuk mund ta mohojmë këtë gjë, po së fundmi edhe Parlamenti Europian që reagoj, sepse situatet Parlamenti e kryuara... Parlamenti Europian reagoj lidur me arrogancën, kundër arrogancës kryeministit për të lëkaluar ligjet një anshme. Në? Por... Dekor, për reagoj. Presioni, po shiko, presioni i ndërkomtarve se, është... Kam një pyetje për zotin Basha, po s'kemi shumë kohë. Presioni i ndërkomtarve është ku ulin palët në tres për tu marrë vesh, për të zgjidhur çështjet. Jo, thjesht me deklarata përshëndetëse nga selitë ndërkombëtare. E fundit pyetje në 2 minutat e fundit në dispozicion. Aksionin e zotit Basha si e shikon? Duhet të ketë një lloj reagimi tjetër, një përfshirje tjetër, patëm një distancim nga parlamenti, një mungesë të gjatë në parlament të zotit Basha, pastaj ka filluar të dalë në konferencë për mediat, në komunikim me gazetarët. Çfarë sinjali është ky që po jep zoti Basha? Është ai duhuri, është një aksion i duhur që po bën ai në këto kushte? Zoti Basha duhet të rikthehet fuqishëm në parlament, nëse ka vërtet ato të cilët patjetër siç është rikthyer, ka, do të thonë, sfundmi është rikthyer në konferencat por javshëm në shtypi, por mendoj që është shumë pak, sepse betejë bëhet në kuvend, ti mund të takosh qytetar ku donë, gjithë Shqipërinë, por në qëse betejë nuk e bën aty ku bëhet, aty ku diskutohet, aty ku diskutohen ligjet, aty ku diskutohet në aparatet shqiptarve, aty ku ke përbadh edhe Ramën dhe Berishën dhe tjerë, atëherë ajo betejë nuk ka fuqinë e dur, por tashmë besoj se zoti Basha është rikthyer për të bërë këtë lloj betejë, dhe do ta shikojmë. Ku do shkojë? Ti the që populli kërkon një opozit, po duket sikur dy janë eksponentët që nuk e duan, ose po rezulton që nuk e duan kaq fort opozitën, zoti Basha edhe zoti Berisha, ka ardhur koha të ketë një tërheqje të këtyre dy eksponentëve të politikës, të cilët duket se gjuhën e përbashkët mes tyre nuk e gjejnë më dhe kjo opozita pastaj të vijojë në rrugën e saj në raport me majorancën? Shiko, po të jemi pak të ftohtë, do të themi që vota vendos, po të dorëzohemi kësaj, themi që Berisha dhe Basha deri diku janë të votuar. Por politikanët vet do të hapin rrugë ndryshimit sepse për sa kohë do të rrinë brenda gardheve, për sa kohë Berisha do rrijë aty të rithemelimet e do votojnë. Prandaj është në dorën e tyre, prandaj në botë ndodh që kur jep dorëheqje ikën. Ikën sepse i lë rrugën një ndryshimi i krejt tjetër. Ka patur
ka patur politikan tjerë që janë akuzuar, janë shpallur non grata, çfarë kanë bërë? Kanë dhënë dorëheqje dhe kanë thënë që partia është më e rëndësishme. Zoti Basha, do të kemi se është pikë kyçe kjo që. Basha? Po pak rëndësi ka kjo, kjo po tensionon marrëdhëniet brenda opozitës. Pra duket që kjo po opozit nuk e ka një të ardhme me Zotin Basha dhe me Zotin Berisha. Nëse palët dështojnë ta bëjnë. Mund mos jenë kaq egoist dhe të tërhiqen të dyja palët për t'i dhënë jetë kësaj opozitës që duket se ka shkuar në gratmën e fundit? Po, nëse palët dështojnë për të bërë bashk gjithë rrymat, gjithë këtë energji të opozitës, nëse dështojnë për ta bërë bashk, atëherë duhet të marrin përgjegjësi. Është normale që të marrin përgjegjësi. Okej. Në një bisedë tjetër do të diskutojmë akoma dhe më shumë për Zotin Basha edhe për Partinë Demokratike Zyrtare. Faleminderit shumë për bisedën në studio. Mirë, kemi ardhur në fund të rubrikës Opinion. Faleminderit që na ndoqët.